për shembull këto ditë e fundit kemi parë lojën, nuk u thirr Balloku në SPAK, do me thënë një gjagjezë. Balloku ne nuk dim gjë akoma, me që më pyete. Jo, sepse për Ballukun, unë sot do kisha emision. Pa kuptim. Unë do kisha emision për Ballukun. Unë nisa nga lajmet e ditës premte. Asnjë nga gazetarët që janë serioz, nuk mund vinë në studio të flasi për një hipotezë. Ne nuk kemi deklaratën për çfarë bëhet fjalë. Do të thënë, pa pasur një deklaratë, cila është akuza, mjafton të lexosh mediat online. Po të lexosh mediat online, ti shokohesh. Ca flasin për tunelin e Llogaras, që unë nuk e di e ka përgjegjësi ministri se duhet të jetë arrëshëja. Ca flasin për supervizionin e tunelit Llogaras. Ca flasin për anijet që janë për prodhimin e energjisë. Ca të tjerë flasin për gjë tjetër. Tani në këtë mes, dhe unë këtë e quaj pastaj papërgjegjshmëri. Ne dim deri tani që ka një lajm të dal nga mediat që Balluku do thirret për të komunikuar një akuzë ose për ta marrë të pandehur. Se për çfarë çështje nuk e di, dhe sos mund ngrem hipoteza se po ngritëm këtë gjë. Në fakt është vetëm si bëjmë atentat ndaj vetes. Jo, ka që e bëjnë, më ka që e bëjmë, prandaj kemi përfunduar në atë pikë me median. Kanë agenda të ndryshme, të gjitha kanë dhe halle, e kupton, shumë kanale. Ne tash unë po them për një gjë konkrete. Unë po pres në momentin që SPAK-u do komunikojë, do merrem me këtë çështje. Makinerinë e PR-it në këtë rast. Po s'dia është makineri PR, dëshiko, çdo njeri kur bën një gjë do të duket. SPAK-u, unë nuk e di kush ka qenë edhe këshilltari i SPAK-ut, sepse ka një perceptim vazhdueshëm që shembujt janë zgjidhja më e mirë. Shtetet kanë jetuar me shembuj. Pra bëj 2-3 shembull për tjerë dhe trembën dhe tjerë ose krijohet përshtypje të tjerëve. Në fakt, unë jam që kush, do të thënë, ti duhet dënosh fajtorin. Sikur ti të dënosh 99 fajtor dhe një të pafajshëm, ti ke dështuar. Do të thënë, është më mirë të mos dënosh ca fajtor dhe mos fusësh një të pafajshëm sa një pafajshëm të bëj burg. Një moment tjetër në këtë me që jemi të SPAK-u, Fevzi është, kemi vënë re që jo shumë rallë, janë jo të ralla fare rastet kur gjykata rrezon SPAK-un. Pra, po vajte aty shkurt e ngren, domethënë gjykata nuk e rrezon SPAK-un. Ky është defekti më i madh që ka reforma në drejtësinë në Shqipëri. Domethënë, unë SPAK-un... Ti ke marrë edhe dënimin aty? Ja, unë po ta them. Unë e quaj SPAK-un deri diku një histori suksesi në raport me drejtësinë e bashkme. Edhe unë e kam atë. Unë e quaj SPAK-un një histori suksesi në raport me drejtësinë e bashkme. Por ja vim këtu. Por, unë konsideroj që tek SPAK-u ka një problem madhor. SPAK-u është prokurori. SPAK-u ngre akuza dhe mbron akuza. SPAK-u nuk dënon njeri. SPAK-u ngre akuzë. Dënimin e bën gjykata. Po gjykata është... Problemi është që gjykata, dhe këtu kam pasur një deklarat të Dumanit që më ka shokuar, që ka thënë natyrisht gjykata do aprovoj gjërat tona në raportimin e vjetshëm, gjykata zotëri duhet të jetë e pavarur, por nëse gjykatësit e gjykatës posaçme përsërish vlerësohen dhe po them kontrollohen nga SPAK-u, kuptimin e kontrollit profesional, jo pjesën mirë, atëherë ti s'ke këtu drejtësi të pavarur. Dhe e dyta, unë e kuptoj prokurorinë e posaçme, dhe këtu kam një pikë pyetje të madhe për reformën drejtësi dhe nuk e di sa veta mund të kuptojnë. Prokurit posaçme mund të ketë, po gjykat posaçme pse duhet ketë? Domethënë ti ke një prokurit posaçme kundër korrupsionit dhe ke drejt. Po gjykimi mund të jetë në gjykate normale. Pse duhet të jetë gjykate posaçme vetëm për zyrtar? Në cilin vend botës ka gjykatë posaçme? Po qëse ti më gjen se mbase unë se njoh mirë, gjykata s'ka pse të jetë posaçme. Në mënyrë që drejtësia të ketë. Ti mund kesh një prokurit posaçme me që është korrupsioni shumë për këmbë. Por çdo më thënë gjykate posaçme. Gjykata speciale 45-s. Kush? Çfarë do të thënë? Njerëzit shkojnë gjykat, njerëzit janë gjithë barabartë përpara ligjit dhe shkojnë në të njëjtin gjykat. Sot zoti Rakipi, ju që jeni një qytetar normal, i njohur, një qytetar fare pa njohur që mund të jetë marangoz, dhe një tjetër që mund të jetë në nivelet më të larta, shkojnë të gjithë në gjykat për probleme civile apo s'është kështu? Në të njëjtin gjykat. Pse atëherë kur do dënohet korrupsioni nuk duhet shkojnë në këtë? Nëse ti akuzon një njeri që të ka bërë një padrejtësi, ti shkon prapë në gjykat, në të njëjtin gjykat. Kështu që në këtë aspekt ndërtimi i një gjykate të posaçme, unë nuk e di shpjegimin. Dhe tani ka ardhur koha të themi një gjë, se pavarësisht entuziazmit të reformës në drejtësi, reforma në drejtësi prodhoi një histori relativisht suksesi si SPAK-u dhe prodhoi një kaos total në anën tjetër që sot Shqipëria e ka në kurriz. Sot, unë nuk jam i saktë, mund të futem të kontrolloj në telefon se si mbaj mend përmend, gjykata e lartë deri pak kohë parë kishte 30.000 çështje për të gjykuar. Gjykata e apelit
ka 1/3 e numrit të gjyqtarëve që duhet ketë për të gjykuar çështjet. Një gjyqtari ndjerë që humbi jetën, kishte 1800 çështje për të gjykuar. Po ku ka pse Supermani janë gjykojnë 1800 dosje? Qartë. Kështu që në këtë rast ne kemi prodhuar një kaos për të cilin askush nuk del përballë, vetëm thonë suksesi i madh dhe askush nuk përgjigjet. Dhe pyetja ime parë është, jo Amerika thonë bëri kjo. Jo, Amerika ka një këmbgulur më shumë për spakun. Me çfarë të drejte kjo reformë drejtësi dogji gjykatën e lartë dhe gjykatën kushtetuese dhe e la vendin pa gjykatë kushtetuese nuk e di sa vjet dhe e nisi nga gjykata kushtetuese dhe nga niveli i parë. E dyta, po të them një gjë tjetër. Sot mungojnë me qindra gjykatës ndoshta. Shqipëria ka numrin më të vogël të gjykatësve për 100.000 banorë se e kanë publikuar. Kishim 1/4, 25% të gjyqtarëve që ka sot Mali Zi. Ama pyetja është e tillë, pse nuk shtohen gjyqtarët? Më thonë që duhet vinë me shkollë magjistrature. Shqipëria, gjyqtarët e gjykatës kushtetuese, që është institucioni më i lartë që garanton kushtetueshmërinë në vend, i ka marrë nga eksperiencë nga rruga. Kam punuar noter, kam punuar jurist, kam punuar këshilltar në institucione dhe u bën gjyqtar kushtetues. Dhe nuk merr gjyqtar të nivelit të parë nga njerëz që kanë mbi 10 vjet eksperiencë në drejtësi. Tirana, jo, më fal. Tani për reformën në drejtësi, 99.7% është pjesa tjetër. Po pra, 99.7%, 0.3% janë çështje 0.3% janë spaku. Por 0.3% nuk është Shqipëria. Jo, shikojmë ne thret politikanë. Jo, është ai ndëshkimi i njerëzve që janë konsideruar të pandëshkueshëm. Duket totalisht e dështuar kjo drejtësi. Kjo që kemi. Reforma. Shiko, mund të bëhet nga e para më. Jo, një minutë. Që të them e dështuar s'di ta them, po di të them që është një kaos, se dështim pastaj duhet ta shohësh. Është një kaos. Është një kaos, ne do të themi një gjë. Sot, çështjet gjyqësore janë më të gjata, vuajtja e njerëzve për gjykata është më e gjatë, drejtësia nuk është më e mirë. Kush thotë që është më e mirë? Po s'ka se si e mati që është më e mirë. Zaka qenë. Jo më thonë vetëm të spaku. Si, ne kemi pasur gjykatë kushtetuese me njerëz, cilët mund kesh 100 defekte, po që kanë marrë 37 vendime kundër një qeverie në momentin që qeveria është shumë e fuqishme. Apo s'është kështu? Po. Marrveshjen rrëzuan një prej marrveshjeve fundamentale që kishte bërë qeveria Berisha, që ishte marrveshja e detit me Greqinë. Dhe rrëzuan 9-0. Je dakord? Atëherë pse drejtësia sot më qenë më e mirë se ajo që ishte? Po marrë nivelin kushtetues. Duket sikur nuk është bërë drejtësie. Tani, nëse flasim për padrejtësinë e përditshme në shoqëri, unë them vetëm një gjë. Do kishte më kurajo që kjo mazhorancë duhet kishte më kurajo dhe të pranonte që ne kemi prodhuar një produkt që ka dhënë rezultat dhe ka ngjallur entuziazëm te njerëzit, që është spaku, me gjithë pikpyetjet që kemi, dhe kemi prodhuar një kaos total në anën tjetër. 99.7% kemi një kaos total. U del pastaj ai vret gjyqtarin, bën dosje të male.